Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Zdjeni vetëm 4 limon në një të dhe pjeni gjdo dit për 3 jav, rezultati dhe ju habis. Për recetën në fjal nuk ju nevojitën shumë para për të blerë ingredientët që nevojitën, ndërka që të mirat për shëndetin janë të shumëta. Po thua e nuk ka asgjë që limoni nuk mund të apërmirësoj dhe të shëroj. Kjo dhurat e vlifshme nga natyra përmban thartir, kalcium, magnez, vitamin C, bioflavonoide, pektin, limonin, e cila nëzit sistemin e imunitetit dhe lufton kunder infekcioneve. Dhe të mirat për shëndetin janë të shumta, forconi imunitetin, ul kolesterolin e lartë, pastron mëlqin nga hermet e grumbulluara, pengon kryimin e gurëve në veshka dhe ndikon shumë pozitivisht në lëkur. Për bërësit janë 4 limon të pachëruar, 2 lukë gjengjefil të grirë në rende, 4 qep, 2 litra uj. Përgatitja është shumë e thjeshtë, më parë lani limonët, pastaj pritini në copa. Qëroni hudhënë dhe bashkë me limoni dhe gjengjefilin, hidheni në blender. Kur përbërsti t'i grini në blender, për zdjerjen hidheni në të nxere. Hidhni uj dhe lërni të zdjet për 5-10 minuta, duke e trazduar vazhdimisht. Fikeni zjarën dhe lërën i lëngun që tëftohet. Kur lëngu tëftohet, hidheni në një kavanoz të qelqt, në bëllëni me kapak dhe ruajni në frigoriferë si konsumohet, pini nga një gotë të gjdo dit, në lukës të thatë gjatë tri javëve, bëni një pauzë një javë dhe përstëriteni procedurën. Shia në basë është pak e fort në nëse do të keni më të letë për të konsumuar, hithni një lukë mjaltë. Këto janë arsyet përse duhet të pini ujtë ngrot me limon qdo mëngjes, jeni ju duke u përpjekur të ndërpris një kafe nga mëngjesi juaj. Një filgjan me ujë të nëzet me lëng limonit të freskët është një alternativ ideale dhe kjo jo vetëm për shkak të aromës të mjërë ndjetëse, por edhe stepse përfitimet nga kjo kombinim një janë të shumëta. Këtu do të mësoni arsyet kryesore për të bërë këtë pje, pjesë të shpejt të ritualit tuaj në mëngjesë. Limoni me ujnë në ngrot ju ndimon të detoksifikoj një qdo dit. Nëse limonët mund të duken mjaft të ath, ata janë një burimi mirë i ushqimeve, alkalinet të cila ndimoj bilancin e pehashit në trupin tuaj. Kombinimi ujtë të nëzet me limon vendos në aktivitet të shpejt, mëlqin tuaj dhe asgjeson toksinat e keqe, Një filgjan i tjilë zgjon dhe vendos në lëvizje, sistemin e tretjes. Kjo pje e thjesht por e fuqishme stimulon dhe përmjërson, aftësine trupi tuaj për të absorbuar, lëndë ushqyese shqyeste gjatë gjithë ditës duke ndimuar, që vlerat ushqyese të kalojnë dhe të përthithen me lehtësi nga sistemi tretës. Uj me limon, ju ndimon të humbis një peshë, Lëngu i limonit përmban pektin, një fiber që ndimon në beteja të humbjes në peshë, në qoftë të stediri më tani, një keni qënë duke konsumuar një filgjan qaj ngarkuar me sheqer ose me mjaltë, qdo mëngjes, kjo pije do të ullë numrin e kalorive në dietën tuaj të përdiqme. Uj me limon që të son një stomak të trazuar, Kur në mbrëmje ju shkoni në shtrat me një stomak të ngopur, mund të ndoth që të ndjeni djegjë në stomak, ndjesit të bezdichme ose një bark të fryr. Ujë në zetë pastronë sistemin tuaj, ndërsa substancat nga lëngu i limonit mund të ndimojnë në ulin e aciditetit në barkun tuaj duke ju bërë që të ndjeni më mirë. Uj i ngrot me limon herët në mëngjes. Limoni është një agrume jashtë zakonisht e pasur me vitaminë C e cila është do mëzdoshme për shëndetin dhe paracitin e lëkurës. Përfitimet e kësaj vitamine për lëkurën, por edhe të gjithë organismin, mund të merën shumë mirë duke përdorur kurën me të vakë dhe limonë. Për këtë kur mjafton të shtrydhni, lëngu në një limoni, në një gotë me ujtë të ngrotë dhe ta konsumoni atë në mëngjes. Përfitimet që ofronë në limoni për shëndetin, lëngu i një kokër limoni përmban më pak se 25 kalori, e një të sasi është shumë e pasur me kalcium, kalium, vitamin C dhe fiber. Të gjithë këto ushqyës ndimoj në gjallërimi dhe mirëmbajtjen e sistemit imunitar, kësistoj organizmi është indjeshëm më imbrojtur nga infekcionet, për më te për limoni ka veti antiseptike dhe është i me feta limoni, plotosti i rekomanduar për njërzit që vuajnë nga problemet me zemrën. Këtu do të mëstoni më shumë për përfitimet, që ofron pyrja qdo ditë e ujtë të vakët me limon. Imuniteti dhe infekcionet Limoni është një burim i arzakon i vitaminës C, që e mbron trupin pabërstisht mangësive në sistemin imunitar. Limonët janë një burim i shkëllqyër, i acidit citrik, kaljumit, kalqumit, fosfori dhe magnezit. Falë këtyre vlerave ushqyës dhe dhe jo vetëm, Pirja ujtë të vakët me limon parandalon në rritjen dhe shumimin e baktereve që shkaktojnë së mundje dhe infekcione. ph dhe detoksifikimi Pirja ujtë të vakët me limon dimon në mirë mbajtjen e nivellit të PH-it në organizëm. Nëse pini këtë lëngë në mëngjes do të përshpejtoni pastrimi në organizmit nga toksinat. Tretja Pyrja e regull të ujtë të ngrot me limon, ndimon për regullimin e tretjes, por edhe për prodhimin e lëngjeve biliare. Pyrja e këti ujtë ndimon në zbutin e simptomave të urthit dhe në prodhimin e lëngjeve tretëse. Për më te, për fibra të klimoni është shumë e mirë për shëndetin e zorës të trashë dhe shërben si antibakterial shumë i fuqishëm. Truri, mëlqia dhe lëkura përveç ndimës që ofron kunder tëftorës, u i vakët me limon, ndimon në rigenerimin e qelizave nërvore. Në rastin e mëlqis, u i vakët me limon e forcona të dhe u i e për nërgjie enzimave të mëlqis, sa i përket lëkurës këllëng natural parandalon formimin e akneve dhe rudhave. A i gjithashtu ndimon në mirëmbati e shëndetit të syve, dhe i mbron ato. Ronja në pesh Si pas studimeve stasia lartë e pektinës të klëngu i limonit, ndimon në ronjë në pesh. Fibra është gjithashtu e mirë për ronjë në pesh. Probleme me lëkurën Antioxiduesit të klëngu i limonit ndimon për heqën e akneve, uqrave dhe rudave të moshës në fitur. Ato pastrojnë gjithashtu gjakun dhe rigenerojnë lëkurën. Largon toksinat nga trupi Lëngu i limonit është gjithashtu një agenti mirë detoksifikues i cilin dimon për largimin e substancave në trup. Dimon në pastrimin e zorëve Limonët janë të pastur me fiber pektin i cili stimulon lëvizde e regullët të zorëve duke imbajtur të pastur. Dimon me tretjen Lëngu e limonit për tretjen duke stimuluar prodhimin e një lëngu, i cili nëzirën nga mëlqia dhe ruet në fshikës dhe në tëmthit. Inflamacion dhe dhimbje Lëngu i limonit është i mirë gjithashtu për lehtëstimin e dhimbje dhe, si në gjunjë, të moshuari duhet pa tjetër që ta konsumojnë këtë lëngë, që të mos kënë probleme me kockat, parandalon rritjen e baktereve. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftëm gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.